Valentin Manasjevski nga vëmëro dhe pëmëne në mënyrë simbolike diri të e Prokuroria Publike e Speciale dërgoj një qantë të brendit Lui Viton dhe para me fytyrën e poki 13. A i shtoj se Janeva brenda 4 vjetëve gjatë periudës kur ishte në kryet të Prokuroris ka marrë rrëth 150.000 euro para atë qytetarëve. Katica Janeva ishqezme, Djebra, Katica Janeva u shduk, as për ato 150.000 euro nuk njënë përgjeci para mediumeve dhe qytetarve, ka marë pushim një ndërsa shkryët se ka shkuar jash Maqedonis. Për shërimin e sajtë shpet në emër të qytetarve, Katica Janeva si drëguam një qantë të brendit Louis Vuitton. Nuk është originalje si qbljen miku i saj Boki 13, por mund të gjendet në përtregjet në Maqedonis. Prokuroria Publike Speciale djela e lajmëroj se Katica Janeva nga 16 koriku ka marrë pushim mjekësor, por se nuk i ka lajmëruar prokurorët të cilët ende e kanë shefe, por me shkrimi ka njoftuar vetëm shërbimet. Katica Janeva sot ka dërguar njoftimi cilë është dërguar dërrit e shërbimet se nga 16 koriku ka marrë pushim mjekësor. Dërri më tani nuk kishim një uri se ku është ajo, për shkak se nuk është paracitur nga momenti kur dha dorheqe. Të hënën një neva ishte në punë dhe kjo ishte dita e fundit, kur ajo ishte në prokurinë speciale. Kjo ishte dita kur ajo dha dorheqet të pare vokushme. Nga nga tjetër, kryetari Aleancës për Shqiptarët Zjadin Sela propozoi që në kryet të prokurist publike speciale të emëroj dikush nga bashkimi e Europian. Nga vëmëro dhe pëmëne dhe lësë dëmë, ende nuk janë të shprejë kush duhet të emërojt në këtë funksion. Për ndryshe janë evës të hënën, është marë telefoni kuru prokuroria për krim të organizuar e hapi rastin reketi për të cilin janë dënuar me Burgu, Boki, Trembëdje dhe Zoran Milevski i Kicet. Hetojt nëse Janeva është e lidhur me këtë rast, për të cilën akuzon Bojan Jovanovski dhe Zoran Milevski.